Rritja e temperaturave gjatë ditëve të fundit ka sjellë edhe vatrat e para të zjarrit në veri të vendit. Por për të parandaluar që situata të përkeqësohet dhe të marrë përmasat e vitit të kaluar, ku mijëra hektar pyje dhe gullota u dogjën, Ministria e Brendshme ka marrë masat paraprake. Sipas drejtorit të zjarrfisëve në këtë dikaster Dilaver Laçi, prioritetet do të jenë zonat bregdetare për të garantuar një sezon turistik të qetë për pushuesit. Shërbimi zjarrfisë me prioritet shikon edhe zonat turistike, pasi gjatë kësaj periudhe turistët vazhdojnë të vinë në Shqipëri dhe dëndësia e popullatës në zonat turistike është mjaft e lartë. Për këtë arsye, nga ana e shërbimit zjarrfisë që kontrollon gjithë hotelierit, të cilët kanë aftësi akomoduese për punonjës, hotelierit lokalet apo dhe objekte të tjera të cilët janë burime zjarri. Ndërkohë që shqetësim për zjarrfikset është infrastruktura dhe kultura qytetare, duke qenë që shpeshherë qytetarët bëhen shkas për vonesat në trafik të makinave zjarrfikse. Kërkohet ndërkohë bashkëpunim edhe me gjithë përdorësit e mjeteve, pasi në shumë raste makina zjarrfikse ndodhen në trafik dhe përdorësit e mjeteve nuk krijojnë kushte minimale për të vepruar me shpejtësi zjarrfikse. Apeli jonë është të kemi kujdes në gjitha zonat, në gjithë zonat e Shqipërisë, sidomos në zonat pyjore. Nga pakujdesia ka patur është mbi 70% në raste të zjarrit në pyje. Ndërkohë, apel edhe bashkëpunimit të mërtejshëm me policinë. Ndërkohë sa i përket dëmëve që vijnë nga zjarret në Shqipëri në një vit, ato llogaritën mbi 10 milionë euro.